Pas shkarkimit të kreut të operatorit të sistemit të transmetimit, Klodian Gradeci, Ministra Infrastrukturës, Belinda Balluku, ka firmosur ndryshimet të tjera në institucionin e autoritetit rrugor shqiptar dhe në portin e Durrësit. Afrim qëndro është të shkarkuar nga posti drejtorit të ARSH-s, ndërsa në vendin e tij, është emëruar ish Ministria për mbrojtjen e sipërmarrjes Sonila Qato. Vendimi është zyrtarizuar këtë të martë pas kërkesës që Ministria Belinda Balluku i drejtoi bordit pas skandalit me firmën DH Albania, edhe pse ende nuk ka një akuzë kundër qendrës. Kjo lëvizje u bën nga ministria e re brenda 24 orësh në dy institucionet që DH Albania fitoi tenderat me vlerë 30 milion euro nëpërmjet dokumenteve të falsifikuara. Pas këtij shkarkimi ka reaguar Partia Demokratike nëpërmjet deputetes Durata Çupi, e cila thot se kryeministri Edi Rama po bën përpjekje për të larë duart pas skandalit me kompaninë DH Albania. Shkarkimi i shoqëtorëve të oligarkëve, të cilët grabisin shqiptarët me firmën e Edi Ramës, është i pamjaftueshëm, është një përpjekje për të larë duart me vjedhjen e 40 milion euro. Drejtorët e shkarkuar e kanë vendin në burg, por drejtësia është e paplot. Nëse do të vazhdojë të mos hetojë Damian Gjiknurin, Arben Ahmetajn dhe Edi Ramën për skandalin e vjedhjes së Unazës së Re. Këto ndryshime në autoritetin rrugor shqiptar i ka pasuar një tjetër ndryshim. Ministria Balluku ka shkarkuar drejtorin e portit të Durrësit Afrim Bakaj. Lëvizja e tij nga posti vjen pas kërkesës që ministra e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku i ka bërë bordit mbikëqyrës. Në vend të tij është emëruar Agron Tare, vëllai i Igli dhe Auron Tares. Më herët Agron Tare ka mbajtur detyrën e konsullit të përgjithshëm të Shqipërisë në Stamboll.